edhe mirë se erdhët në emisionin ma tripet e tjau në Kosovë Show. Aida, si e se i vend, a i një djem? Si e lus, a i një lull, relax, son të se full publik që pëthojnë këta kullerat. Relax, a? Shana një pimer? E zhjibre, son të. Relaxin ma vonë. A ban një duat për juve kështu. O, shpetim! A i e kun? Ko ke hinë në mesin e bukuroshav. Në mesin e bukuroshave. Son të emision special, me të ftuar special, me një band special, a i da si gjithë special. Vizdo me qelë, son të me pi më borë rotë. Fillimisht të falendrojmë atë që e mundëson këtë emision, që e kemi Milan Jumë Resort në rrugën Prishtinë Shkup, e kalën të rizojnë kilometri 4 në të djathë të bjenë, vendi me mirë për me hek stresin, me hek noizin, me hek goldin. Je me stres, shkom këtu, lojra pa kufi, një 8 orë edhe mo një 12 orë veç në gjumë, nuk e kjas një problema. A ban një doa të rakit je ban, sigurisht. Bravo. Do të aftoj mësafirën e parë personte, mësafirën e parë personte, direkt nga Amerika, një shqiptare Kosovës me 18 vend banime. Një Kosovë, Tiranë, Amerikë, në Honë, në Marsë, në Jupiter, në kretë rruzën në toksorë, është gjyshja me seksin në globë. Alberije Hadergjonaj që presin me doatë në kitje. Mirë mbrëma! Mirë mbrëma dhe mirë se mirë dhe. Si e Alberije? A mujte? Mirë shumë s'ka më bu, wow, wow. Me të si shumë e ma dhe t'jesh në Kosovë, në ratë parë. Ka që shumë bukuri, sonë të kjo rini ka që bukur, do të ndjem, nuk e di, si asë një herë tjetër. Rinia është... Shumë falimderit për ftesën. E ju falimderit. Alberije, ka që ke personë të notën e mirë dhe mirë bashkë? Kalëm shumë mirë. Se s'pëllë heqet e misionë, sonë të? Po, po i ndrojmë rolet. Po të ua? Po, si shkon keqë. Që shmë bojë bukur si tëse, këto kalaj. Alberije, ta këmë bojë gati këtu një pije energjike, të pijes tonë zyrtare, Golden Eagle, edhe pse t'je di që ki energji full, po në a kemë obligim me ta servu. Realisht, Golden Eagle është një pije shumë specifike dhe e di që t'jep shumë energji, do t'a pi që t'jem sa më energji kësonte dhe sa më shumë t'jap nga vetja ime. Faleminderit Golden Eagle që e bën të mundër të... Gëzuar? Gëzuar. Gëzuar Kosova ime e dashur. Amo, Aid, kur t'lodhësh, nëse ki stres gjatë emisionit, shko pak në lodra dhe këthejesh prapë. Alberije, mirë mama, misë të na erdhe në Kosovë, në Kosovën të në të dashër dhe në Kosovën e juj. A e ki morë telefonin me veti? Jo, nuk e mora. Nëse ka mundësit i kush për e gjithë telefonin Alberije, se kena me bëhë kështu. Kush në thijë në telefon, sonë të kemi mullë e mru. Unë e kam numër në Amerikë. Shka lidhe, shkru në dikush? Po, ndoshta mundet, po nuk e di. Në ndërkohë, dhe sa të fillojmë na me pytje, ja, tje është edhe motra e Alberije, e ku pojeton të regona se ofshtimet të kapë në hapsirë të ju kështu me të gjithë? Me zemër gjithmonë jetoj në Kosovë. Dihet. Po fizikisht jam në Amerikë për momentin. U bënë disa vite tashma në New York. Angelina, vajza ime vogël, ka një vit e gjysë që ka shku në Kaliforni, në Los Angeles. Jeton atje dhe po studion atje, po miret edhe me muzikë. Shpresojmë të jetë si edhe asajtë në barë. Vi shpesh në Kosovë, vi shpesh në Shqipëri. Mundohem që të ruaj paksa ekuilibrin me artin që bëj, me familjen time që më mungojnë atje shumë, me fansat e mi që i putë dhe i përshëndes. U lartire me kajtë, u lartire me kajtë, lartire me kajtë, Alberije, vazhdojnë, bëjnë. Telefoni i Alberijes, po. Allo, qeve që pakë? Kur do që të nga thretë sonte, do të bojmë u përgjigjë, po më vërstirë që farë punë e ka me neve të dyve këtu. Po, Alberije, të ndërprejve pak.
Edhe kështu, kam marrë për një spektakël, po. Që jam në panel si juri, gjykoj artista që janë suksesshëm, por vinë ndryshe, emitojnë artistë më dhej, botror, emitojnë artistë shqiptarë, dhe kjo është e bukur e gjithë asaj patente. Apo është ti me thonë dikujna jo, për shambullë? Me thonë drejten, ma tërhoqen pak veshin produksioni, se më thanë që je shumë e butë dhe shumë e ëmbël. Si jesh? Nuk ditë bërtas, po nuk e kam gjetë veten, ndoshta të jem këshu ti... E kemi një kështu. Përshëndetje, si jeni a i një mirë, nëse mundin e me nashpënda kongën. Ma vonë, sigurisht. Pala e bërijisë, ka dhe kësi kërkesat ndryshme. Po jo, janë, unë... Do kisha pas shumë dëshirë nëse dikush ka diçka për të pyetë, ose në një preferencë nga këngët e mija. Pa tjetër, ato do t'i ndëgjoj me vonë se kemi shumë kërkesa për juve, unë personalisht edhe stafi edhe sigurisht ata që t'ka bërtjel që 25 vite në skenë, po më duket. Ma shumë, unë e mbaj mëndë e vogël, kam qenë 11 vjeqë, kur kam marrë qmimin e parë, kam prezentu Kosovën në ishë Zagreb për atere, në Jugoslavijë Zagreb, po. Dhe që atëherë s'ka qenë më asë njëherë një diçka në mëndjen time t'jem një profesion tjetër. Aty kam kuptuar që unë ndoshta Zotim ka beku me një talent për të qenë artiste, për të kënduar. Me kushtet në Shqipëri edhe në Kosovë që i kemi pa drejta autoriale dhe pa përkrahje shumë, të gjithë unë për shumbull e kam shumë vështirë dhe është një sakrificë t'jem e sinqertë. E bëj menagjerin vetë, shpesher, shumicën e rasteve kam bërë dhe këngët e mija vetë. Për shumbull, nuk kemi një staf që në rrinë mrapa dhe organizonë, për shumbull, shumë nga punët e një artisti. Kështu që të gjithë artistët shqiptarë që janë të sukses shumë, vlenë për të përshëndetë, sinqerisht se lodhemi dhe... Puna që bëjmë nuk është aq e vlerësuar. Unë kam pëthuaj se 30 vjetë në skenë dhe ndoshta po të kisha pak përkrahje ndryshe, do të kisha qenë shumë herë më e pasur, ose do kisha pas mundësi me ato të ardhura që do t'i kisha, do t'kisha ndihmuar më shumë se sa ndihmoj. A ki lekë, Alverije, kështu? Jo, nuk kam lekë se unë kam vajzën që i paguj shkollën, i paguj shpinë, unë s'kam shpitime, jam me qira. Dhe s'kam qef të bëjmë a vete lekës se shqiptarët, si në Shqipëri edhe në Kosovë, nuk është se neve kemi një jetë, t'jeme sinqertë, me kushte dhe me mundësira për rinin që të punojnë, t'jemi mirë. Kështu që nuk ka vënd ajo gjëja, punoj për t'jetuar, nuk jam e pasur, po edhe varfër nuk jam. Bravo, e thash, falendje dhe mikë. E thash me herët që gjyshja me seksin në globë. A dini atë vjeshtën isha i vogël dhe rrita në prehen gjyshës e mërzita. Me pasposa në prehen gjyshë kur në prehen në thoi nuk isha mërzit. Faleminderit. Alberie, a të besoj njerëzit ku i thuj jam gjyshe për shembull, njerëzit nuk njohin, amerikanë për shembull? Më ka ndodhë për shembull amerikanë të shëquditshme se nuk martohen ka shtri sa unë jam martuar 15 vjeç. A të martohen në zakonisht gati. Normalisht i kuptoj, sepse kanë një mentalitet tjetër, koncept tjetër për jetën dhe realizohen si për vetën e vetë. Edhe pastaj, kur janë të gatshëm, kryojnë familje. Unë, kur e kam kryu familjen time, nuk e kam ditë as vlerën e fëmijës, qëfar do të thotë që sakrificën, unë po të mos kisha vjerën edhe nënën, absolutisht nuk kisha ide se si rritet një fëmijë. Se kështë në 15 vjeqë? Fëmijë për vete, po... Kështu ka qenë fatë, edhe jam e bindur si unë shumë vajzat tjera, por që edhe e bukra e gjithë kësajtë, për shumë unë nuk kam pasë rini edhe adoleshencë, por i kam vajzat rritura e kam si shoqe dhe shumica e njerëzve nuk e besojnë. Ishim në një dyqan me Agnesën, unë kam dy vajzë, Agnesën edhe Angelinën, edhe ishim kështu të këthymë me mrapa dhe po shikonim ca roba. Që aty bëtë po, s'ko shonës me dalu. Ja, si s'ko shonës. Dhe u këthymë mrapa duke pa roba, ishin një fustan shumë i bukur. Thotë, po cile është mami nga ju? Edhe unë i këthem asajtë dhe i them, hë po busqesh. Edhe i thotë vajzaj me po ti, tha, nuk i kesh sytë në balë, se i erdi i kesh. I thash unë jo, ti duhet dopsohesh, pak. Pak. Kështu që... Gafnohë në ndonë, dëpsu është pak.
edhe një rast tjetër, në Dasëm, s'kisha shumë kohë të bëhesha gati dhe shkova me një fustan shumë të thjesht. Zakonisht i jap shumë vëmendje po amjestime, sidomos për Dasma, du t'a respektoj familjen, du t'i respektoj qiftin, për shumë, sepse ata marin një dikë që e duan shumë një ditë shenjë si Dasma, martesa, për shumë. Edhe më thot baba i djali, tha, më falë, tha ti, gotë, tha, oj qik, tha, ty, Alberia, tha, kur vjen, tha, që edhe falë, tha, i thash, e pash njërë, thash, so kam njëth, thash, o, miq, thash, unë jëmë Alberia, po qëfar Alberia, bre, tha, jo, është e ma, dhe, tha, ju do ka e vogë, e vogë, Alberia, a banë kështu fitness, për shamull, nuk është në trup kështu fit? Po, absolutisht po, jo shumë, nuk jam e qmëndur pas fitnessin. Qka po stërvit më shumë? Po stërviti pjesë më të rëndësishme që i duhen një femër të duket mirë. Vetlat, thoj, gishtat. Jo, në, mundohem për të mbajt trupin të tonifikuar, që është shumë rëndësishme. Pas taj kalon moshën 30 vjeqë dhe nuk e ke metabolizmin aqë në gjëndje dhe aqë këshu motori nuk punon. Nuk përdor t'i kësi indikator që me të zhvillu pak? Jo, jo. Asnjës më kanë pëlqy femrat shumë të dobta dhe femrat me muskuj, t'jeme sinqertë. Unë dua që t'jeme tonifikuar. Me ndohë t'amna me muskuj, si me fletë me Arnoldin. Ma përshën të dyqysh, ta lidhë, ja përshën. Ku ta prekë shguri. Shpotim, një e fantastik. Edhe ti je shumë e... Edhe... Jam shumë e lumëtur, e kam ndjek programin tënë. Përdem dirit. Shumë karizmatik, t'jeme sinqertë edhe të përgëzoj shumë. Që përsa, sa mirë, a përshë... A përshini, gëzuar, një stelle, a përshini me mësafirë që kini mardhë, ba më në rrafë që shtë bëllidhë ju, a përdin? Jo, me vërtet. Si tjesë këblimendit që e ke mardhë, që të kam betë kështu në kokë, si në dërmatë mirët, dhe kur jeni maskesin kështu në herën në karriën tonë, si këtë nëtare, fillojmë pëjtë mirët njëre? Pëjtë mirët fillojmë, për shëmbull, unë studimet i kam përfunduar, desha shumë të mbaroja për kompozicion, po ishte krite pa mundur se duhet ta njifja pianon që në klasë parë. Edhe pastaj studiova për muzikologji dhe fillova, bëra, mora gati 6 vjetë leksione për kanto edhe piano. Mbajmë nda ty, kisha për të kënduar një këngë të Nexhmije Pagarushës. Edhe ishin dy pedagogë. Kisha nga Amerika, nuk dija shumë këngë shqipë, t'jeme sinqertë. Edhe aty, do më thënë, njën nga pedagogët e mi, ju mbushën sytë me lotë, nga korë që ajë njeri mrekullushëm, Ricardo Urganxhi që e përshëndes shumë. Edhe i thash profesori, i thash unë, pse po qanë? Tha po qaj, tha sepse ti do të bësh një artiste e vërtet. Edhe... Kam punu shumë, në fakt, nuk ka qene thjesht për të mbjetu. Pra, kjo ishte komplimenti më i mirë? Kjo ishte më i mirë, sepse unë e kisha fillu një gjë që e doja shumë. Pra ndaj të gjithë artistet e gjithë atatëri që pretendojnë të jenë në botë në artit, duhet shumë mund dhe shumë sakrifice, shumë punë. Sigurisht. Nuk... Tani në Kosovë, në Shqipëri, është puna e të kënduarit, është bërë biznes edhe i kuptoj shumë, sepse nuk të ofronë shumë këj vënd tjetër dhe janë bërë shumë këngëtar. Unë e di sa e vështirë, është edhe i përshëndes, ju uroj shumë suksese. Ishte pro komplimenti mirë që ke morë një jetë. Ishte i mirë. Publik, jeni shumë mirë sante. Ndërsa, i keqi. Ka dhe të këqi. Po sigurisht. Ishte një moment kur unë me vajzat e vogla, isha në rrugë, po këndoja, po gjiroja një këngë. Me vajzat e juja? Me vajzat e mija, po. Po gjirohet një klip, klipi imi parë. Edhe njerës plata aty, kjo e vogla ishte kështu si acaruare, mami më s'kishtar nga Kosova ala që ta mbante. Edhe ishte një moment të dhune e kapi vajzë e kështu si e shtërëngoj. Edhe fillon ajo e po... Si na që është dhimë, hesë që tua, di kështë... Hesë që të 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 të
Po hedin, amo, do këtë s'pi pan kur gjo, a që ka fëmis, ja kështë anu pak dore, a këtën, të u kje, ajo shkreta filloj, qante, s'po shu se e erdi i natë, se si shte mësu, se e kishte e krejt pra pranushma ajo që ta u trondit, aja kure ka pak shu, pëshoj i thash, kupton? Filloj ajo pas ta u dasht me janullu gjirimet, se unë u emocionova, edhe pas taj aji së që së më kishte ndodhë, se unë asë njëherë nuk zihe me njerëzit, kur njetë në time. Ishi një produksion i ri atëherë, se tani ka shpi produksionet tjashtëzakonshme që bëjnë klipet mrekullueshme. Edhe tha mua, o, tha ne, tha s'kemi kohë, tha të vim, tha për ditë tani këtu, tha ky fëmijë është alerë atje, tha. Po. Ore ti ai e normali, thash unë. Po si mund ta lejon këtë? E nëse u ziva aty, e pastaj në njëri nga ata aty kishte thënë që Alberia është agresive, bla bla. E mbajmën që atëherë shkruan mediat, po sisha e adaptume, se tani shkruin mediat, o, zot, e se ka më problem. Atëherë ke më shumë afër zemrë, sigurisht. Afër zemrë se mërë, se unë nuk jam agresive, nuk jam e parë agresive dhe mu duk shumë, kështu, një gjëk, edhe që atëherë jam shumë e kujdeshme, jam, thash, për unë qëfar po mendoja, se këta njerëz në fundit do pagueshin, edhe po... Kjo ka qenë një siklet që se harroj kur. U ziva ma atë, por në një formë shumë këshu katastrofale. I ki vetëm dy vajza, po më dogët. I ki vetëm dy vajza. E dhe unë i kam dy vajza. Po me të rësën, se vish vajza unë e ti, që ku është problemi? Se nga shqiptarë të din kemë nërat, mirë, që i kam i tharë i djallë me pasmos? Jo, e interesant. A thojnë edhe ty i bënë i djallë? Jo, është, ma kanë thonë gjithmonë, por nuk është puna aty, nuk është faj burit. Po se ne kromozonet i kemi XX, femra. Mashkulli ka X edhe Y. Qovë se ti ma jep XX, del vajz. Qovë se ma jep Y, del djallë. Gru, shte nja XX Bastelionës. Në të alinë djallë, bile kopin pastorën. Kështu që së shfaim, atër u duhet me ndru burin. Atër, në qovë se një... Dhe me thonë gruja... Jo, se e kam një gjumë pasur. Dhe me thonë gruja janë me nëru burim... Po që se donë t'i djallë, po... Jo, mos dojmë djemë, jo, mos një jemi qika. Jo, mos shuji. His me qika s'ko. Lëshkën vojzat, me nëru burim... Qa përsa po thunë e... A po thunë që s'ko shonë dhe posë që si x, juna? Po se di veç në qovë se mono është fartë, nështë ta diqka delë. Shka me bëmë, ti bajtë s'kle Ati puti ka zemë, sej, ati mbili me në hekë pak që stresin e x-it. Përmendim aherët atë ishë Jugoslavinë që ka morë pjesë në Kroacia, po? Në Zagreb, po. Në Zagreb. A mund është me nabo pak atë kongën e vjetë që konë shumë hitë një Jugoslavinë? Me këtonë, qaj lullije, se nështëta e ka morë modë dhe Alberinë, vishë me një pak. Shka të në Armenia? Unë e sejnë, punojmë shumë shpesh bashkë. Po, a mund është të ka morë modë dhe që të farë ritmi me një se kjo e bënë shumë mirë. Po hajtë, se i bënë të gjitha shumë mirë. Hajtë, se i. Po, mërë? Së më ka... Në si?
Bravo. Krejt na i dim të muzikat e mirat që janë opera, si muzika të me filta, amo ku janë njës që si ka pak nga dënë trupit të shysh. Po, dhe s'ko. Po, na Balkan jemi, jemi... Që ashtu e kemi gjokë. Na jemi të kalu mirë publik, po ju? Bravo. Aita, besoj që është mirë, se i bendi mirë, shkojme një blok të porë, bërë këtë lingë, dhe këthejmi me njëherë me Alberi Hadërgjona, që ka ardhë, dhe Amerita, në të sotë shumë, falim dhe i shumë. Jemi një këthy pas blokët të porë, të marketingut me Alberi Hadërgjona, që sonde në ka ardhë nga Amerika, në emisionin tonë të përjavshëm Kosovë Show. Falemderit publik që jeni këtu, falemderit ju që na shikoni, falemderit ju që mundsoni këtë emision, Millennium Theater, Relax, Kolegji Foma, dhe shumë e shumë të tjerë. Alberie, thash fillim të emisionin, kur të kishë stres, vjen të une, une të marë, shkojmë të Millennium Theater, është një vend ekskluziv për me lujt, me ekstresin, me fmi, po na... Ta shumë në fmit mu kanë rritë, veç fmit e fmive. A për të majesh? A për të majesh? Shkon lunë, hanë buk, ja putë gjumë dhe më tolë, nuk e njënë më vetën. Qështë më kalënë sonde ti? Unë nuk di, kur e shofë të hartën këtu, më bëhet zemra këshu sa gjithë kjo sala shumë. E dashuroj vëndin tim. Për në me? Po, për zonë. E dhe unë jem vendi juaj. Edhe ky programi në Kosovë, më pëlqen shumë. Më të mirë s'ka. Kosova dihet, ka pas shumë peripetie dhe... Ta shti, shiko sa bukur, festojmë, bëjmë programe, vim, kërcejmë, knaqemi. Sigurisht. S'ka gjë më mirë. Alberie, dojra me, po, para si me na këndu pak live. Kështu, qka ka shtipi rozë me ty? Qka të kanë tek? Qka dion e po mirën me... Shë qërë karme qka më morë. Qem luvë asot, se thash... Ma mirë. Ka fëmije këtu, ka që zga, po... Me të thonë drejten, nuk është faj i artistit nga njëherë, është faj i stilistit, ndështa ishte momenti se edhe ajo nuk ishte faj, fustani ishte shumë i bukur, po ishte shumë i ngusht për mu. Edhe normalisht unë ngushtu shumë, pjesa këtu, edhe kur ula unë ato pastaj normal u shtypen për pjetë. Dullen. Edhe jo s'dullen, po. Tentun me dollë. Ishin gjysë të dala, edhe normalisht që, po që kjo qka ka lypto? Shqipe, a veç që hinëm të atlofin e... Shumë është të kujdeshëm, bo t'i malvoni e Shqipri, në pjesën tjetër, zemë. A me pi jardha? Ja, është i kërtërumë. Ky... Po e shërben Golden Eagle. Ja, është, ja, është djali mirë. Me gjopë, më të përna, rritë sajnë, më të përshko njërë. A më është një kujtëshëm, po ishim të pjesëra e ndishme që unës për përmendë i emrin. Edhe u komentu, mërdi keqën fakt se... Se? Po, pse, do të ushti ata që shikojnë nga ekrani, unë tani ullur dhe poltroni normalisht para me edhe ekrani fokusohet normalisht në pjesën e krahërorit edhe ftyrën, edhe vërtet dukeshin pak shumë. Me gjitha të ishte krejt e rastishme. Si kam po, po kam dëgju. Si ki po, ma mirë që si ki po. Se bëthu që josh ka qenë shumë... Po, për që ata ka pas shikushmëri, ka qenë këshur raket. Kulma. Po. Se pëthu, këtu pëpojnë shikushmëri, na? Po se di pra që edhe shojnë edhe shqiptarët kanë qef me po, pëse se pranojnë. Unë kam kuptu një gjë. Populli jetur për ashtu... Po, për qka? Për qka? Për qka se kam pjartë. Në ujë jetur, në ujë kemi balë të shkretin. Po, prandaj është ky problemi që kemi neve. Aty është, të më thonë. Dhe unë kam përshtypjen se njerëzit kalon një periud kohë e kuptojnë se... Pastaj, nuk ishte nëj skandal që njerëzit komentoni në... Asirë se kam kuptu... Pse janë nga njëherë? Nesa, është nështëta 1% i shqiptarve që komentoni në mënyrë negative. Jo, la kanë mërak shqiptarë, jo, la janë ma shumë se 1% janë. Jo, mërë dhe ketë sepse unë kam shumë vitën s'kenë, edhe kam punu shumë për këtë emër, dhe s'kam qeftë emrim të lakohet për gjëra krejtë pavlera, se aje është i gjë vogël, nuk ishte në skandal, se s'kam pas skandalin në iherë. Jo, bërë të vogla, se... Në,
me që janë të vogla, së këshin full. Po, po dhe që ashtu, po, edhe nese, kalum, do më thonë, të nesërme pas të e vesha i këmish dhe rektu, të një të nesërme nuk e kuptova, unë u vesha, mërgeshe e lumë, të rëthoshin. Ti smirësh vesh, me u vesh pëse e vesh, me u desh pëse e desh. Hajde gjeje, të shpëtim. Paloj, s'po di gjithë me konë si gjithësëm deshëm, si gjithësëm dveshëm, s'po di. Jo, me të vërtet, nuk... Mirë, po më duket, mas atyre shkrimeve që ishte Alberia Gjvishet, kështu, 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 pak e të pronë, ekspozonë, pak ma shumë se zduhet. Asë njerë se kam të punë. Kishte titojt ndryshëm të shtipit. Po mediat, unë... Po, këtë punë e kam të këtë punë i fundit. Po, jo më jo, ajo, ata le të shkruin, shqyqy që shkruin, se kjo do të thotë, po, absolutisht, fjalla është e lirë, mund të shkruani, si ta mendoni, po Shqipria, Kosova ka halë shumë më të mdoja, se sa të mereni me gjyra shumë të vogla, se është gjunaf. Po, nuk janë të vogla i Alberia, ty qysh, ta s'pët janë të vogla, të moja janë këto. Edhe, mua njëherë nuk më bë përshtypje fare, se unë kam pa shumë nga kolegët e mi, bëjnë statuse, mos më shani, ke thënë kështu, je po të shajnë, nëse t'ju këthe... Po se së mbojt vona e punë... I e pacifiste, e këta shërgullu, se të vini i Ibrahim Rugova, se e këta shumë... Bravo, e këm ta shumë edhe prandaj kam hecë. Edhe... Mirë! Mas shkrimeve që i pom, mas tipit rozë që i pom, pas një javë deklarove ti që i kam të bukra dhe i qesë. Po. Qa me thonë tjetër? A the, kështu? Po, e thash në televizion, thash i kam bukra dhe do t'i ndjenë. E kam që të gjithë bukur për shta qesë. Edhe qështë të që e moj. Ma i hirë është. A mo, shka kam të voglin për speqes. Mirë, me ndonë që i përmej këtë bukra? A din po të ngushtën është apak, po jenë tua se... Jo, ngushtën është apak. Po të mos i kisha të bukra, zë t'i kisha nëzirë, dhe t'i kisha mullu si gjithë tjerat, në një herë, se në një kush si ka mirë, thot unë nuk gjvishem, se si ka të mira. Tuat janë kështu personale, tuat i ki. Personalet mijat. Mirë. Alberia, kështu intervenime s'ke bati, po më duket. Ta këtu. Po, normalisht e, te këtu ka pak. Na, na i hunë, na i. Na i. Kjo huna e estradës që përqunë. Me thonë drejten, është, nuk e di, u bësi virus. Po. Tani, unë bukur e kam pas, me thënë, si hunde në kam pas. Me gjitha të kotë. E bone. Njeri ju, po. Po, prap, jam e lumë tërë me... A kështë këtyjnë e pas mundësi? E kështë këtyjnë e pas kështu. Me thonë drejten, nuk është se mund... Më pëlqen, që e kam bërë. Së pëlqen? Po. Dhe edhe po ta kisha ashtu si që kam pas, po, njeri ju i bon, për të ndjerë ndoshta më mirë, mu dukte sikur një gjithë, dhe më zbukuroj kotë mëndja, se zoti më të bukur se të bën a i, nuk e din ta bësh një doktor ose mëndja ime që është një mëndje krejte ndoshta nga një herë e pa aftë, me gjitha të, i bëjmë në i herë këshu që të dukemi më të mirë hajtë, më shpëtim, regulohemi në i qëtë. Nëse të dhujë në i hunë, originale kam temën, nuk di atë bjenë kunë, prej kësë kam atë. Më së të qëtë jemja, e kojë shokë jemi, të rishë blok, 2017, shumë normal, atë qëtë. Në ke përmendi pra një më gohën. Jo, është problemi që njerëzit kanë komplekse i bëjnë edhe si pranojnë. Nuk ka në i gjëvë. Po është normale, pashe i artiste, pëse? Ndjesh mirë, ndjesh... Pse jo? Unë më dhe që është normale. Diku i pëlqen, ti bëj flok të kuqe... Dikush ka mërak makinë, dikush ndukje duke, dikush hunën... Po s'ka lidhje, pse jo? Dikush shtepinë, është normale. Qo se bënd ndjesh mirë, bëje, ose qëfar do lojgje që të bënd ty të ndjesh mirë dhe konfidente me veten, pse jo? Beje. Unë mendoj, këshu mendoj. Për krasë, një përkrasë, një simpatizante, kam qenë, po, shumë, përjetësisht. Ibrahim Rugova. Edhe e kam dashë qëtësina ati dhe diplomacina ati gjithmonë. Dhe sa më shumë vite kalojnë, do doja t'ishte në këto vite tani. A e ke taku në herë personalisht? Po, e kam taku. Në shtëpinë e ti, sigurisht? E kam taku në shtëpinë e ti, kam taku, ka qenë edhe një dark një herë. Edhe shumë e re, ke prasysh një njëri ka që malë si a i. Edhe që fliste me qëtësi edhe i takon të gjithë njerëzit, unë sa po e kisha fillu karjerën fakt, po pata sukses me një herë. Edhe një farforme dinte të fliste me fjallë të bukra, dinte të bëheshe konfidente për atë që bënë, dinte
I mungon këtij vendi një njerëz si ai. Mirë, kemi kërkesë publike. Nuk e dua ti hyn politikë se unë nuk e marr vesh dhe s'dua ta marr vesh. Ata që dinë e bëjnë dhe jam e bindur e shpresoj ta bëjnë mirë për këtë vend. Shpresojmë edhe ne. Ecim përpara. E keni këndu një këngë për Ibrahim Rugovën. Po. Dhe kemi kërkesë nga publiku që nëse Alberia kur do të vijë, më na këndu këngën. Ne kemi më të madhe. Do ishte sinqerisht po. Atëherë, më duhet të fitë normalisht. Alberia skena për Juve, këngën e Ibrahim Rugovës. Mikrofoni që thashtë për ju. Shumë rasti kjo, po unë me qunat kam punu, më mërmenja e din, po nuk do nga gjykoni shumë ashtu, se ju do t'a keni dëgju në YouTube edhe sigurisht është perfekt atje, po do t'a bëjmë prov, ju përshëndes edhe enjoy. Na shumë. Kur mbylli sy, mo i Kosovë për ty punova, si që punon qëri u pëndri. Për Kosove e mder dardani, për jetësisht po të sipe, se ti e gandi Balkanit, që me plumb luftë. Dardani antike, shkundi manet plot me bor, në brillant takse valotin, moj e shtrejta në në Kosovë. Qta Balkani, qta Europa, për ty Ibrahim Rugovë, emnin të në kamare foka, be kuliri në Kosovë. Për Kosovë e ndër dardani, për jetësisht fotës i ple, se ti e gandi Balkanit, që me plumb luftën e vle. Alberia na emocionove një këngë për presidentin historik të Republikës së Kosovës, doktor Ibrahim Rugova. Sigurisht që Kosovës dojtë të vinë president shumë të mirë, po unë jam rritë me figurën ati edhe me halët e Kosovës, me thonë drejten. Mbaj më ndaterë 11 vjeqë, ishim me turet mbanë për ish Jugoslavinë dhe nuk na i lenin koncertet. Mi mbajtë? Mbaj më në naime, gjithmon ishte gatshme, donë të të mbënd të artiste, po u dash shkëputëshim edhe talinim Kosovën për tjetu. Edhe prandaj kemi ngellë këshu, disa ndej, disa këndej, edhe halët e shqiptarve si në Shqipëri edhe në Kosovë kanë qenë, ndoshta këto lufta në Kosovë ka qenë fatkecia më e madhe për një kombë normalisht, po... Edhe Shqipëria ka pasat të komunizmi për 50 vjetë dhe kështu që jemi shqiptar, raca më e bukur në botë, të fort, siguri, gjithë shkat mirë për gjithë shqiptarët ku do që janë në botë. Alberia, falemderit për fjallet që përna i thusonte, ta nërim pak temin se gati jetë të mështipat. Jo, mu mushën sytë me latë, mu mungon Kosova shumë. Ani, hajde Alberia, se nuk o largë. Po, qa me i bu vajzës, e di, ke shumë drejt, po Angelina ka lindë në Amerikë. Cilën pjesë do në të Kosovës më shumë ti? Krejt, e është të mogële kja. Po, që sa është Kosova, krejt ja du, krejt cepat, krejt kodrat, krejt malet, krejt... Gjdo gjithë saj. Në emocion, Alberia, Alberia, po pije pak se sigurisht të duhet. Po, duhet. A e gëzuar. Zuar. Do të kiti publikit ashtër tonte që në vini nga kolegji me malë në Republikën e Kosovës, kolegji Universitar Fama, nga qytetit Ferizajt, si edhe nga Prizreni, Shqipëria, dhe krejt të rojë qiptara, sot dhe kemi këtu. Falem njerit. Alberia, e dim të gjithë që je single.
Po, martesa është fat. Po. Në fakt, jam martuar shumë e re dhe kam bërë shumë për familjen. Mm-hmm. Po ndonjëherë nuk është një person që e mban familjen, duhet jenë të dy. Që qaj, martesa të funksionojë. Po, pra. Dhe pa dashur të them asgjë se ai është një ndër miqtë e mi më të mirë, është babai i fëmijëve të mi. Domthonë ne keni raportet. Absolutisht po, ne flasim shumë shpesh rreth vajzave sigurisht. Po. Nëse tani ato janë rritur, por gjithsesi kam raporte shumë të mira. Erdhi momenti. Sigurisht i vjen momenti. Erdhi momenti mm-hmm. edhe ka qenë më e mira për të dy, edhe mm-hmm. për atë, edhe për mua, kështu që gjëra që ndodhin dhe më vjen mirë, për shembull që tani edhe neve po e pranojmë faktin që nëse nuk shkon. Nuk është martuaj? Po, ai bashkëton ka disa vite me një vajzë. Ti me një vajzë? Ti janë bërje? Jo, unë e akoma, po e rriz vajzën, se s'kam kohë për burë i herë. Dhe në kësmet, a kemi në herë mu lidhë me nëjë? Djalë të rrisit ashtë? Se di, kam qenë dhe jam shumë e dhënë bas fëmive. Mi, po burë i së pëngon. Po pengon se në qose... Ti e i lidhë, nuk i nevoj marë, sa ti e i matu. Shqiprim, ti ki grunë të shpia. Ti ki grunë të shpia, mëse po t'jolli ke qysh, se t'je marë. Qëtë që... Shqiprim, ti e zhjith ju, lovë e. Vecë së thashtë kalëzë si të pritim su. Okej, anë dhe, se me lëbërim për në shkër mirë më abeti, ti në pjesë dytje. Në stanin. Hajtë se pastaj. Ha? Po të bjerë një karri që të vëse lënë komë për burë. Hajtë se jemë su me lënë komë në. Po thu që jeni shumë mirë, në po dëshoj që nuk jeni mirë, po sinin ke kënë patit? Unë... Realisht, fati ka njerës kërkullë, po vjenë. Fati im është fmitë. Isha Allah të runë, Zoti. Unë para fmive të mi nuk veja asgjë në botë. Dihet. Dihet edhe zdihet. Zdihet, pra. Po, sepse po të kisha pa vetën time, do të isha kritë ndryshe. Unë jam dhe kam një pikë synim që Angelina do tjetë një superstar botëror dhe shumë shpejt do tjetë. Lutëm i bratë pjesë. Edhe ajo më do mua mrapa, unë ta kem burin, unë nuk mund t'i rri Angelinës 24 orë. Ja me posë burin mrapa valoj, mi një ka një herë po, a dhe një jo për shpesh. Shtu që... Mirë, ne lutëm i për vajzën që tjetë një superstar, tjetë një Rita Ora. Tjetër dhe shpresoj edhe unë edhe besoj shumë në vlerat që ka ajo si artiste. Vlerat që ka si vajzë, se kam rritë shumë mirë. Nëse i gjoha në nëzë vetë, dhe mështi tani që ka ajo dhe në kohën ti kur i ke pas, a e do tjetë një jullë botërorë? Unë shpresoj, ashtu e kam edukuar, mm-hmm. i kam dhënë energjin time, i kam dhënë sakrificat e mija, që ajo të di që are pretë, se kjo botë nuk është botë e artit, është e vështirë dhe ka Sire. Shumë konkurencë, sidomos ati ku është ajo në Los Angeles. Mije, e kam i pytje shumë direkte, pa. A do të martosh në herë mua jo kur? Angelina u rritë. U lëdhe më Angelin. Më shëndesim motra jonë, po pëtu me pyjtë momentan, a do martua jo, se për mi ikë pyjtjes. Jo, kur tjetë si ste mua, Angelina, unë jam shumë ere, unë edhe... Po marë pret tjetë, po marë pret. Dhe reguloam. Tu rritje, që ju shpret, dhe të martua të qika here. Pastaj, unë e provova martesën. Po. Nuk është naj... Nuk funksionoj. Jo, nuk funksionoj, por nuk është naj far... Haj me dhe të shka. Haj me dhe të shka, se s'moj rri pa ta. Sens po vy, një më rahat vjetun. Po thua që ko gjithë më ngonë të burja? Jo. Asë? A din darken jo. Mja këthy? Jo, po që kam vynë, a milove tesh, atë asë milove ku darke. Jepë se hinë, pëse dole. Na i mas darke hiq, asë? Po hiq mas darke për qa? Po atë, ja, mirë kështë. Po atë? Ja, a din, nuk i duhet për shumë, po? Nuk i duhet. Dole ma njerë të burri. Që, dhe blero tash mirë, po burra qa pëshe, dhe kjo martu fill, nuk ne. Jala, i fe ju mështë, hala po më doko, në rënazë, pithojnë ta. E ka është... Dhe të thot, Alberia dhe Gjonaj nuk ka interes për nëjë burë për momentin. Jo, fare. Kam interes fëmin tim, ta bëj atë që unë kam pikë synim ta drejtoj. Kjo është lumëturia i me njetë. E që ka i propozon të i vojzës tonë, martes apo jo martes? Unë i propozoj martes, me njëri unë e duhur. Pse po thu tash këtë fazë për ty s'ka njëri duhur? Po tash kanë kalu do kohë, s'kam nerva. Po thu t'kanë në shua? Jas, mu i duroj kërka. Cili kështë të me qenë tipi, për shumë? Kështu, po e marim kështu si të mirë qenë për ty. Për shumë mund të katë pa lidhe, po ja
Po them për ndonjë aktor që unë adhuroj si aktor, si artist edhe e... Brad Pitt, ai sa në qështë. Ja, fare, së shtipim. Jo, a? Na. Chuck Norris? Uuuu! Halil Budakova? Jo, për shembull, e shikon një njeri që është i suksesshëm, artista po flasë. Kjartë. Ta kesh burin artist është problem. Shumë. Edhe... E dy me temen që po heki? Po dhe, po e kush e di që po heka e me ty, jëmë program, jo, ashtu e gjerim. Me mu, ka mas leti kërë jëmë, mas leti e ka. Po qëfar, te hashkët vetë ato? Kush? Ti. Vete ti? Unë e të veti, po ka me thonë që jo Allah shpirti më ka lotë. Ka i herë po, veç ati ju, shpesh. Notën veç ka i herë. So... Shiko, unë... Ndoshta është një moment i jetës time që jam shumë, sinqerisht, Angelina është prioriteti im njëtë. Se Agnesa u vendosë, u dashuruma djalin në gjimnaz, maroj studimet edhe u martua. Së kanë shumë, tani 2 vjetë, po që shumë e re, po kur e domë me të vërtet, edhe ajo është një djali mrekullueshëm, ka pas fatë, martesa është edhe fatë. Gjithmonë. Është edhe fatë, se ti e mendonë në atë moshën, e rinis që je i dashuruar ose e dashuruar dhe pasaj del krejt e kundër ta. Pra ndaj njerëzit nuk duen të martohen të ri. Pa, ty atë ka martu me mësit këtu njëherë? Që ka qenë tradita apo e ke dashuru vetë? Jo, unë e kom dashuru, dashuru. Po def, 14 vjeqë. Po. Së kom di që ka burri une, kër e kom njoft ata. Që dashuruve pa di që ka burri, 14 vjeqë? Që? Shkove, hini dhe onë në dhomë. Jo, që? 14 vjeqë o jelberi? Po def mi, që? Shka i përbëzdo në dy në vojzat që janë të pa martu me sonde këtu që që kemi publik dhe atyre që nga shikur? Unë mendoj që martesa shumë re, ti akoma nuk e pjek për të ditë nëse partneri jotë është aji që duhet jetë. Ta një kohët shqyqyrë zotit ka ndryshu. Për shumëll në atë periudhë, kur isha unë 15 vjeqë, në deçan femrat nuk dilnin. Për shumëll dilje ti të pje kafe, ta një fjeti atë. Unë e në shkollë. Në shkollë, jo, të shku ose të shku nga shkollë. Kaq, rrugës, për shambu, është shumë i mirë këtë, po. Edhe, u martova. E hangre. Se zgudzoja dilja, unë të atakoja ta njifja të si që shtek. Ska pas shantë, mundësia. Po jo, se kisha vlaun shpit, vristaj. Sakic. Mirë, në metë e bërshme në përshkru burin e ideal që kishe me morë nëse takon. Shiko, as kush nuk është perfekt. Dihet, që jemi njërë. Dhe kështë, pastaj, shumë problem për mu, problem, nuk e di. Pra e aktori që the, aktori. Për shumëll, ka aktor që janë të mrekullueshëm si artist dhe e adhuroj për punën që bënë. Po. Po ndoshta po të jetosh me atë njeri. Të lusëm, të bëhën për dy netë. A po kuptanë. Kështu që edhe t'jeme sinqertë, realisht se po bëjmë pak shaka. Kjartë, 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 këtë relax. Po që, po, nuk... Nuk është momenti për të pa një gjë këshu, ose për të qene vëmëndshme, se po të dua, sigurisht s'ka problem 24 orë e gjej. Ka kërkesa kështu në dojti? Kësi s'ka. Shumë? Ka plot, po. Shkryujnë, interesohen, qojnë mësit, a më marrë për shumë, unë e për ti mësit, për dikon. Po, më ka ndodhë, kanë shku njerës të nona ime, kemi gjallin... E ka ujtë mrena, e punore në bora, di si kësit këtë në herit. Po, kemi një gjuhë që, kështu e mami më të uqesh, ta, po që e të folë, ta, bajza e me, ta, smeret me këto punë, ta. Lema qike, me hatë. Ta, shmami, ta, shpëse mori të e jo, këshim qyrë me shë. Në të ishë bo, se për malë në gënë fatin. Shaka pak, po që, sigurisht që ka, se neve kemi një familjet mrekullueshme. Kjartë. Edhe njerëzit, sidomos, rreti Dugagjinit, e njofin figurën ti me shumë mirë, edhe i dim vlerat e mija si... Dikur e i pëlqen figura. Po dikur që s'njef nga ekrani, për shumë mund të thot loje loje, se gjithë kush ka mendimin e vetë. A kështë e morë burë këntarë, për shumë, burë këntarë? Jo. Jo, a? Jo. Asiherë, no. Pse i nuk janë? Pës nuk... Janë shumë të ngarkuar, e para, dhe... nuk mund të kesh një jetë normale. Pra ndaj unë s'ja martu, se unë punoj shumë, edhe asë një burë nuk do më duron të mua, nuk ka shance. Për shumë mund të shkosh, sot jenë Australi, nesër jenë Anglimas, nesër jenë Zvicër. Me pas burin në këtore në është ma letë, shkon me ta. Për shumë...
Ajo mund të ishte një zgjidhje, po nuk më tërheqi këngëtarët. Shasha më dhe posë, nuk më më të fraati njëri, që me ma mund të në shkon. Përshëndesim makin, përshëndesim më më të fraati. Nga që e di punën që bëjë unë, edhe nuk, se di, është shumë e lodhshme, është shumë e lodhshme. Shumë e mundimshme, dhe nuk do doja ta kisha pas një burë gjithmonë të lodhur në shpi. Është shumë e lodhshme. Ndërsa me qenë, ndërsa... Burit dhe bukon shpi po shushum. Po dhe? Qusha dhe burit lodh në shpi? Telefi burit. Pinel! Alberie, da këndove ma herët për i bërë mërgovën, a banë tash një kështu qërdin t'i vetë, për qepi? Si e dënë qytetare? Banë. Unë e ka madhuru në gjmije pagarushën dhe... E ka madhuru gjithmonë. E përshëndesim shumë. E përshëndesim shumë. Shumë. Me të vërtet, është dhe nuk i vjen më Kosovës, ne kemi këngëtarë të mirë plot, po vështirë, akoma s'ka ardhur njësi ajo. Unë e kam takuar kohëve të fundit, dukej shumë mirë, e bukur si gjithmonë, e puth, fort, nëse si dihet e shef këtë program, edhe po e këndojmë një këngë në Gjmije Pagarushës. Alberia, dëgjonaj me një këngë të Bilbilit e këngësipe në Gjmije Pagarusha e përcjellur nga bendi ynë se i bendë. Por ti ke shumë largë
Dhe këtë njohësh besonte? E, nëse këtë e nalë kanë me njëherë. Po, këta e nalë me njëherë, sigurisht. Mandej e ki të vendosur aty. Tani, unë e di që shija masës është muzik tjetër. Jo. Po, kam pas fat që i kam kënduar këngë të leta, i këndoj këngët populore, këngë me qifteli. Qifteli? Po. Për shembull, çka pe qifteli? Cila këngë ke këtu më në qef që ti e ndëgjon dhe e këndon kudo që je? Kam një repertuar të gjerë, shumë. Sigurisht. Dhe, se di, ka shumë këngë të bukra. Për shembull, Tret Prizreni, për shembull, më i shkurtër. Tret Prizreni, okej, okej. Ulë më nështë, po, këtu, këngë të bukra edhe ulë, nëse ka mësi unë të hapë. Nëse mund unë të dhezë, se ju në Shqipë... Drita? Po, tani është drita, po. Mund është edhe këm kryqë të harta aty, nëse... A e banë këm kryqin mirë? Maestro. Hej, Tret Prizreni, mori shkoter, heu, hajde të rime se të kam moter, me retur si në Tiranën, ose në kështu e gëzojnë ananën. Unë tras pejt e tras gjakov, drenit mape dhe rugov, vjen Deçani, vjen Prishtina, o Kaçani ku e dhe Klina. Hej, onë Kosova shoh, sonë të rime na. O thire kërë që në berëthin, të raste të venë o kostivarin, a i thrasulli qinin e tivarin, buja në vëzimjen presheva, suhare ka e manisheva. Hej, do të maku e potuje, o një flamur ta bajnë gjin, e një vlesër e ju motra,
bashk ta qëndisim, aj flamur pajlës bashku ta ngrisim, let ndigjoj gjithë bota mbar. Hej, shturin bashko, aj popli shqip. Dignosh mëre? Bonë e mjë që janë dhe në fund pa shtash mikrofonin. Ku thash? Alberie, në që Allah shkon të uqqin, po mënoj gjatë emisionit kështu fyti. Amo, në qofë se, po. Jo më qelë shumë? Jo, normalisht me mos, se jem para publikut. Mos e nga hinin këtë popullorën, edhe të ka hije se je, qëre, ke linë beçanë. Po, je mazora, të qanë e është. Katunore e mirë fjellë. Shijesh. E të jenë kërmare. Një të batë në vidje. Po më ndaj, një mazore. Po, jam, edhe i kom rujt lop. Toni kemi rujt. Betohem zatë, po. Unë haloj rujt? Po, A më i mazora me qenë shqiptarë dhe mazora, a ka gjë më mirë? S'ka. Nuk ka. Ka, po s'kesha me koha, se ka që s'ka. A, pa për të advokitit se e kemi mësafirin sonte. Valaj, unë i thamë njerëzve kër i kemi mësafirtu. Je maj sinqerti ose je maj pas sinqerti. Dhe i tashtë je ndër një 4-5 mas sinqerti, që kena pas në në emision. Gjënë të komë, që të albërja, është natyra... Nuk komë... Jo, prema? Nuk komë... Sko pas asë njëherë komplekse edhe... Kjo ndështë ta më ka bo për me kuptu jetën më ndryshe. Unë jëmë rritë pa babën. E di? Edhe kom përjetu edhe momentet mira edhe jo fort mira. Kom familjarët e mi që me nëzijetojnë që shto koshëri e agjallarët e mi. Munona din me ju konë ofere me... Bravo! Po, thjeshtësia është bukuria dhe modestia është tek një çdo njeri. Vazhdo me qëndru që shto se pëtë ka hije. Faleminderit. Faleminderit juve. Aban, nësë jemi konkrysh, me qënë të erë dhe edhe shqipja këto afrëneve, dhe së të mbegun pak të dytë. Po, mëre. Morena!
Oj, zeme vroze do rojo albove Joho, more ve do rojo paj I paja abdo jula o genahe emocione, më falni se unë jam i dop e këtë bashkët nash të dop si të pen, këta jenë pak, këta kanë tullë vlohë në Barova, se vimi nash. Falinderit shumë. Alverie, Shqipëri. Si asë njëherë tjetër, këj program. Nëse më lejon, s'ka lidhje, është mikrofoni. Vich më së më të zilat. Jo, ofër, Shqipëri, më s'ka më, rinë ofër këtu. Ja, se, ja lash, këto. Falinderit, ullu se, Jo, se rrë. Jo, bro, jo, jatë lutëm, ullu, ullu, ullu. Jo, jatë lutëm, të kemë du. Ose mos më ullë të një parën në fund, ku dirë së tonë këtë kongë që i kënove. Albejt të kësha regullu, pa kini vend kesh nuk mërë me dame. Po, dhe ja, ja, vëlla, ja, se të shimi qojë një kërë fjallë, se këtu pa bukur gjove. Ja, preki, ja, se preki. Vëlla, gjo një njërë, ja. Ja, është një durë të për thele, që është Au, i sholos vjen puna dhe ja ty, po. I falenderojmë, të dashur publik, që jeni këtu në salë, shikusit, e këti emisionit përjavshëm Kosovë Show, sonde me Alberi Jadërgjonajnë dhe me Shqipri Kelmendin, pjesën e stafit tonë, Aiden dhe Sej Bend tani me. Do t'i falenderoj në emër të ju gjithve ata që na mundsojnë realizimin e përjavshëm të këti emisionit, duke filluar nga Midlën Jom Resort, qendra me madhe për lojrat të fëmijëve në aksin rrugor Prishtinë Frejzani, kilometrin e 4, në Dion të ki, po. Një më konë vikend, Shqipëri, qa shkom këtë një të parë? Ja. Që të më dhejmë ka mo? Anti-stress, anti-noise, anti-gold, full. Falenderi shumë, Midlën Jom. Falenderi. Restor, falenderi. Kjo pije që e pijmë në vazhdimisht është pije prodhim vendor, Alberie ti e dënë prodhimin vendor, ti e dënë këtë vend. Kjo është kjo relax? Kjo është relax, po, është dhe Golden Eagle, prodhua nga Frutex Suharik. Prita, provoj njerë që t'ja japë një këshu një... Ata qili? Jo brese e qili, vetën me qili të nasenë t'i prit. Qatu për thënë, për mënoj për thënë qatu e se peser është. Maro. Sopa. Shuj, shapet do këtë. I dhe pak se me qikash nuk, më një qëtë. O, sa e mirë, fantastike. E ki pjeshk, a për shemë. Pjeshk vetë. A je pjeshk.
Edhe pas ka një vërtet një njësie. Tu, tu. Tu. Kjo është banone. Po të është i mirë shonë. Halosu këthy. Këthejna në gjëmë zakonisht të fleba. E mirë pia? Unë mendova që do tjetë nga këto të gazuarat, po qenë ka jo. Me etrosh, me një shijet, mrekullushme. Kemi nga ndryshme, edhe, vishë një përshemull kështu. Atë sensin e sheqerit ose të mbëlsi se pas ka... Naturale. Naturale dhe jo shumë e ëmbël, shumë, jeshtë zakonisht shumë e mirë. Ti dojmë dhe me veti ka shkojmë se na shqiptarës dhe kemi zakonisht. Bajt mirë kështë e duhet se shumë e mirë. Po, pa tjetër kemi mundësi. So, relax me pjeshk. Oh. Ja, për bendin, ma i vlavon, do t'i dhamë dhe juve, sigurisht se s'keni pisante. A bo një duart rokitje për bendin ma të mirin Kosovë. Bravo. Edhe, këta janë, këta janë, në fakt, dua t'ju them, për ata që përna ndjekin, më të mirët, pa diskutim, sepse punojnë me mu. Dhe këta se bashku vinë në emisionin tonë, sepse është emisionin më i mirë. Do. E, qëta shë të prunë pak veç? Kush, jepë se Joni është, i Joni s'ka lidhim së tonin, emisionin është... Po, dhe, po, dhe, da bojmë qatë dojmë, sigurisht, a the kem njëftu për qitë punë? Me kom të lirë, me qesh, me valzu. Po, ja, po, mirë e ki. A, po, nërë të tjelë berje? Jo, hitë së nërë, në zetë jam. Më ka hinë nashtë të afsit. O, është tjelë, uvlo nartone. Natë, fill, a vëdhin. Fill, me jetë. Si të unë është nashtë. E harrum një informat me dhonë, kjo Alberie, kjo pije zyrtare, e misionin tonë në Kosovë Show, e shpija me shqitur në tregun ndërkomtarë. Oh. Tani Frotex ka arritur të shetë një kanaqe në sekundë. Wow. E? Vazhdo kështu, Frotex, vazhdo kështu me prodhimet e juaja briljante. Shkojmë tek kolegji me në vendin tonë universitarë që sonde kemi një pjesë këto studentat matë mirë, Republikës të Kosovës, falinderit. Dhe normalisht shkollën e mesme teknike në Frizaj, Pjetër Budit, që tani merë do të shkojnë të gjithë për studiuar në kolegjin Universitar Fama në Prishtinë, në Prizren, në Gjilan dhe në Mitrovic, është universiteti i parë shqiptarë privat në Kosovë dhe Shqipëri. Pop! Ne, ku është ullur Alberia, janë prodhimi vendore, këtu mobilje të prodhuar në Gjilan, Bungu, 100% pundore, pundore, nga mjeshtrit specialist. Hë? Mira? Unë bjemë si mbretresh sot. Ja, bjemë për karri. E bugur? Po. Bungu shë për kemë. Shkojmë në Zvicër, e mes financë një autoritet financiar, i cili jep kredi me interes të ullit 5.5% në kamat vjetore. Shqipëri shumë lirë. Të shkojnë në Zvicër, e kështë moni atë 300.000 franga për qef? Vishmi pas. Vishmi pas. Me thonë e kam 300.000 kësha, mo. 300.000. Gjithashtu dhe kjo është i kompani financiare autoritet bankar, pra, me pronarë shqiptarin, shqiptarët, a në këndë botës ma, Alberie, a po, bravo. Shkojmë tek fabrika mobilje Bini, në oksit rrugurë Prishtin, Mitrovic dhe në Pej, tani me ka shpërthy të rekon nërkomtarë me një pik shqitje, apo një salon të mobilje në Francë. Bini vazhdo në Francë dhe në Amerikë dhe në këtë botën sepse i banë mrekulli me mobilje tuaja. Germantore, prodhim Gjerman, dyrë për garazha, si dhe dyrë kundër zjarit, 100% gjermane, gjerman ma Shqipëri. Si shalla zvjen puna me i zjarmi, unë përdi që... I shalla, nuk vjen, a më dyrë të e gëmë të sigurojnë 100%. Po, po, jo, po, normal. Bravo. Muqa i solar, i kemi një kompani cita merët me solar. Të vendu solarin në shpi, i thu kjetë cit në borë e anena, e knena më së më futë, se kam rrimen private. Bravo. Shkojmë tek... Fantastike, në fakt janë... Shumë ekonomike, unë për vete e kam një që një solar të këshpia ime. Që një solar, a... O krymo, djallë. O krymo se me të solarit. Ti, a vesa dushë, nuk më në nëzinë. Që kush më në nëzinë ujtë? Këta finë. Renault Center Muqici, salon një autorizuar për Renault, si regjitën në Prishtinë, po du jë në rrugën, në onën e djallë, tani me një rëvjesë Shqipëri, në dalit Prishtinës. Centrë Muqici, salonja të vizuar për Renault, falinderit Renault Centrë Muqici, për duke në ti me Lambert, e për duke në mirë? Po, shumë, shumë mirë. Këtu jenë shumë bukë, da të jeshat, amo trupit që po i vesh. Da përmën, pa. Mos e këshirin trup të amin, këshirin trup të ju, ujzë, jenë të mregullushme.
që ta kryjë Shqipëria, po ma në rejtë mirë këtë djali, Riza, në i frizere profesionist. Aloja ti, aloja kuka. Aha, që s'ka mujtë me të qitë i pak. Shkojmë të këpila Miami, në Zvicër, në Cëri, realisht e Gladbruk, një vend ideal për organizimin e festa tuaja familjare në 100% Shqipë. Nëse doni me bota se mundi si në Kosovë, atëherë keni adresë. Villa Miami, restorant në Gladbruk, pra... Ku është kjoj vë qëfar veni? Gladbruk, ofër Cyrihit, te kari po orti aty, shumë ofër, 2-3 minuta. Ua? Ka mund në shkom. Fantastike. Shumë shqiptar në Zvicër. Zvicër është shqiptare. Sigurisht. Mujna me thonë lirisht. Apo Shqipri? Po mëna kanë morë sa e ju në... Princesha Palas, në babusht më agjerve, ata që janë të te që e dojë muzikën live. Ata njerës që të shërë me në gjumë muzik live, zë natë nga ora 20 dherë në 4 më njësit me yjet e stadës tonë. Pra, Princesha Palas, një vend i mrekullushëm, me yjet shqiptarët i gjeni aty, zë natë nga ora 8 dherë, ora 4 më njës, 100%. Live. Nëse kom haru diqka, besoj që e premisojmë gjatë emisionit tonë. Jemi ofër fundit të këti mohabeti Alberije. Po një shumë keq që po mbaron këj program. Jo, resa dush. Jo, me të vërtet, është një gjëndje shumë naturale, shumë e bukur. Që rralë herë ndodhë në për programe, sepse gjithmonë je pak kufizuar, ose je... Gjë që nuk është ajo që kërkon populli, në fakt. Populli kërkon tjeshtësi a i ati që për në ndjek. Ne, besoj që jemi kështu. Dhe unë i përshëndes të gjithë ata që për në ndjek e në ekran tani. Sigurisht. Alberije, ku do të na vish prapë në këtë Kosovën e bukur dhe në qëfar forme e dëshmon që e dënë këtë vend? O, desë për Kosovë. Mobre. Që që më botë, ashtë vëqë që? Shuj. I, Alberije, unë jam i klinë, nëse të karo pashë në klinë me puthë. Se ka gjanë mes e puthë. Ka lidhje. E Kosovë, dhe më thonë. Alberije. Ku të puthë Kosovë në regullë është, apo? Në regullë është, po. Ska, veç më zdel jashtë sej. Ku t'i është veç me puthë, me dashtë shumë. Se pak jemi me dashtë një tjetëri me bo për Kosovë. Alberije, a ka të qka që ne së t'kemi pytë dhe ti dush me thonë për publikun që të përcjellë që 30 vitë në skinë? Para se me të falendru që këtë qenë pjesë e këti emision. Unë jam shkëput pak sa nga Europa, po vi shumë shpesh, sidomos sezonin e verës jam gjithmonë Kosovë. Sepse jakë shumë aktive në bëdasma? Jam aktive, po, se është e vetë mja mënyrë për të bërë para, në fakt. Edhe ishte një moment me dy kolegët e mija, për shumull Irma Libohova, ose Aurela, janë dy këngëtarë që janë të muzikës moderne, si që jam edhe unë, dhe këndojnë kangë populore, kangë folklorike, është e quditshme. Dhe jemi me fatë, jemi sinqertë, se nuk është kollaj nga një muzikë moderne, ti, të më thënë, të adaptohesh dhe ti këndosh po aqë mirë. Të transformohesh. Po unë jam rritë me kangë me qifteli, kur kam qenë fmi, veshim është vra me kangë me qifteli, kanga ime e parë ka qenë qeshe vogën e urita me vizimi o që se prita që 30 vjetë. I këndonë shumë burnisht të bëmë. Po, që ashtu jam mëne, për që ta... Ljumë të Alberije. Ty ju beki qaj babalë. Po e ki ose ki. Jo, ja më ofë qërë që e ki. Alberije, edhe një herë, sinqerisht falendrojmë ne, unë si shpetim stafi jonë televiziv dhe stafi realizu si këtë emisioni, duke të ruaj shumë fatë ju dhe familjes të juaj në Amerikë, shpesëm të nga vini me shpesht tini aktive në për këtu emisionet tonat, mirat, qia, këtu që i kemi. Faleminderit, shumë. Sonde nga ke ndërru që ke marrë gjithë këtë rrugë dhe marrë në këtë emision. Ishte edhe shumë shi me zika marrë, me thonë drejten. Po. Po, a më thojmë, për na me bereqet kjo arlë. Me bereqet, po. Edhe me bereqet për shkonë. Presoj, na ke në pëlqy. I dashën publik, të dashën si fusit tonë. Ishim në pjesën e partë të emisionin me këntarën tonë dë madhe, miken tonë. Këntarën me këllushme, Alberija dhe Gjonaj, që sinqerisht i urojmë shumë fatë dhe sinqerisht sonë të kemi kalu jashtë zakonisht mirë, ka qenë shumë e letë për me bashkë me që du, sepse është Alberija që s'ka ma dy, do të vishë një. Alberija dhe Gjonaj. Këtë më deshëm. Këtë e klasi. Këtë më deshëm. Marketing dhe këthemi bashkë me Shqipëri Kelmendin.
për këtë javë. Pasa libreria të gjonajt me kolegun tim Shqipri Kelmeni që sonde kemi të Shqipri. Mi mrama dhe mirë se jardhë. Mi mrama mirë se kom qëtë juve, musafirë, krejt ata si po në shojnë, krejt qiptartë këtë qionë. A fola mirë? Shka më ndrovo që të falë me, nështë në po të deshtash? E shiqo. Ka të sa qeshtje, që të kesh me ka të mirë. Një falendroj publikën sonde që kemi në salë, studentet me të mirë në botë, kolegji fa ma duat rokitje. Bravo. Shkolla mes me teknike që sonde na vjen nga Ferizaj, Pjetër Bogdani. Aja që lova, bravo. Se cilët unanimisht kanë vendosë që të studiojnë kolegjin fama. Këta nëzendës të shkollës mesme kanë dy revista, që ne i përgëzojmë për këtu revista. Pro Teknika, bravo, bravo nëzendës të shkollës mesme. Gjithashtu dhe kemi Shpejtim Zenelin, si nga vjen nga Prizreni, organizator i Miss Pavarësisë që soku. Shpejtim, mi mrama mirë se erdhe. E kemi mikrofonin aty. Mi mrama dhe mirë se gjeta. Shpejtim, të gona pak për këtë eveniment, pequj kështu, Miss Pavarësia, që e manë vazhdimisht, të gona pak për të fundit ashtë që veç e keni organizu. Pra, kjo është eventi 5 me radhe në Prizren, për ndërë të pavarësisë së shtetit të Kosovës, për 9 vjetorin dhe një duar të rokitje për shtetin e Kosovës. E duam Kosovën! Programi ishte i bukur artistik në përgaditjen dhe koreografi në profesor Nagji Kuqanit, pastaj ishin në garë 25 goca, 12 quna, kishte edhe fëmi të cilët e zbukuruan programin. Këtu pranë meje duhet ju prezentoj Miss Pavarësia, e cila është Artenisa Kola nga Lezhë. Një do të kitje për Lezhën dhe për Shqiprinë dhe për Kosovën, shumë bukur. Pastaj e kemi në kraun tjetër Elza Beshin, e cila përfasoj Republikën e Kosovës dhe u zgjot në Miss Pavarësia Shëshusja e 4-të. E na vjen nga? Nga Prizreni. Nga Prizreni. Dhe pastaj e kemi këtu Loreta Caka nga Kruja. Që nga Kruja? E cila do të përfasoj në shtetin. Apo Kruja? E cila do të përfasoj në Republikën e Shqipërisë në Miss Tourism of the World. Kjo është zgjedhur Miss Tourism of the Albania, pastaj Miss Fotogenia. Në kraun tjetër e kam shëshruesen e tret nga Gjakova Qendresa Lota. Gjakovare. Pastaj edhe Gjakovare në dytë për shëshruesja par Eronita Beka, e cila sot e ka edhe ditlinjen. I urojmë ditlinjen. Urojmë me qikë! Pastaj e kemi Klaudia Gjonaj, e cila zgjedhur Miss Freedom of Kosova. Në onën tjetër të pasme i kemi bukuroshën Shigjeta Batusha nga Krusha, e cila në zgjedhur Miss Personaliteti. Pastaj Afrodita Qevani, e cila është nga Zërza dhe jeton në Shqipëri në Lesh dhe është sportiste, merret me futbol. Shishi, bolla më doga pak si kaka. Së më isha me tonë. Do të vakiti për të bukuroshë që sa ndë i keni. Po, shpetim vazhdo. Pastaj Perdita Gjona, e cila është nga Prizreni dhe në zgjedhur Miss Galaktika. Të Miss Nhon, bravo! Hajt, Prizren, hajt! E kemi Anda Elshani, e cila në zgjedhur Miss Eleganca. Anda, ku je? Përshëndetje. Fitore Hasani është Miss Evropa Kontinental nga Kosova. Këtu pranë me është moderatorja, kolegja juaj dhe Jona, është Adelina Qovanaj. Kolege, mi mrama. Unë jam i knaqur me punën e vajzave, sepse vajzat kanë shkëlqyrë në program, gjithashtu edhe djemët edhe fëmijët e vegjel, por është një punë se dikush nuk e mërë serëzisht këtë punën e modës. E kanë bërë modën biznis, e kanë shëndruar në modën dhe modën. Unë e vazhdoj 24 vite këtë tradit, nuk e prishë 5 vite Misë Pavarësin, 7 vite kam misat e botës që vinë në Kosovë, sepse është një edicion vërtet shumë i madhë, këtë vit kemi marë shumë interesim nga shtetet që se ka njohur Kosovën, kemi pasur disa raporte dhe kontakte me Ministrinë e Punëve të Jashtme, që të nga bënë lehtësira që shtetet si Rusia, Kina të vinë në Kosovë, edhe kjo është një bonus, edhe unë e vërtet ju falemendrej juve jeni i mrekullueshëm, një duar të rukitje për shpejtimin. Ishte pra Shpejtim Zeneli nga Miss Pavarësia, cili sonte këtu nga ka sjellë dhe bukuroshe me vete që duke filluar nga
fitusja garës e kështu me radhë. Shqipëri Kilmendi, leja ta SMS-a. Mi mrama mirë se erdhe për herë 6 tash sonte. Nuk dashta më pengu se. Për ne? Ke të fol për misa. Sa shqipëri ti skuqën për mis, për shembull ti. Jo, jo, kur e tha moshën, jo, kur e tha moshën menova. A? Menova, menova që më shku. Ku çaj? Kushto je? Jo, po çish, jam rëvë, do të investim pa. Investo. Do të investu, do sa më ek, do më shtu, do. Apo më rëvesh ajo. Pa më do vetën ai mister për shembull, mister Kosova. Mister Kosova, kështë me thonë me bazi, Shqipëri Kilmendi! Kështë me thonë me ilu, bravo! Shqipër! Ajë cili pa. Po vazhdo me në emisionin tanë, sha? Po, për momentin po. Qështë për shkëpuna? Nuk është kaj që është mu i dytë, po më ndoj është fillimi. Qështë për do këtë me emision? Hajde, me nga të regu. Me emision jo letë, tash për të besoj ty që thajshën fillim. Shtirë. Shumë stres, shumë. Thjesht për të besoj se është pak ngarkesë, është pak problem deri sa njerë mundët me mri një stazë. Për mund një komad. E kemi ndonë në një hapësirë publicitare për këtë emisionë tjera që janë në Kosovë, më reklamu, më reklamu të pak. Ne të rojmë fatë në emisionë. Këndejtë shumë, po problemi se fillimi edhe për juda për 2 vjetëve, a 3, sa të bënën? A tërmas ne i ka ndalem, që edhe kështë qika kështë qef me knu. Ne me emisionin Kosovë shumë kemi fillu që... Unë e logarita ditën edhe notën. Që një vitë e gjysë, po sigurisht edhe ti kime kalu këtë problemin e startit, sepse je djalë punëtor dhe këtë punë e banë shumë mirë. Kësmet, mendime në show. Na të urojmë shumë fat dhe sukses me emisionet të juja, po ama mirë me këtë dua me bo emision. Ose, po mendoj, se cila punë i ka vështërsitë e veta. Po, shnet. Një farë gripi është, gripi është, mështë do. Një farë në anjo. Artoni, e kanë këta, në dhejtë të gjysë e ka gjithë. I ka. Po, në dhejtë të gjysë, e në shonë ka njerë. Si aktrimi, si umori, po mënej këtë e në fusha, si me moderu, si me knu... Fusha jena? Po mënej si me knu është, se cila puni ka vështërsit edhe të lashet e veta, dhe du të mja po izmetin. A ma letë me bo emision, a me këndu? Kisha thonë me këndu. Prima? Pa. Ma letë, ha? Ashtë ma letë. O dhëmë për javë, dhe shumë po kënaj, pra. Së po bojë bo emision? Ja, ashtë ma letë. Kur din, dhe jo ma letë? Kur din, pos. Edhe me bo emision është ma letë, kur din. Shqipëri, je këngëtari mrekullueshëm, je djali i mirë, je artist i mirë, unë du, ti e din që du, kështu të kam shumë dëst, e tham edhe para krejt 8 milion që përna ndjekin këtë momente, Shqipëri. Ti e mbë test, 11 milion janë. Edhe ata që janë jashtë. Edhe ata që janë nëna. Ku ke ashtë e pyti, Shqipëri? Jo se hupe, pa ke hupe. Jo, the ata që e bojnë se bojnë, që kam sa diqka ata që din e bojnë se bojnë. Pre emision, që the ti ata që këndojnë, është malet me këndu se me bo emision, unë thash ma mirë. Ja, unë e boj edhe emisionin edhe kënaj. Ushtë të vërtit? Edhe këndaj kënaj, thamë në kështu popullor që, ku more në lash njerë se e poshë që e bëllë, taman, mas ne... Ti me këndu emision, me bo humor, me shku në për dasma, ahenqe familjare 100 vit, mbromje plët. Me profesion jem aktor. Me profesion jem aktor. Zonin, ma ka dhonë zotë, në që me botash? Pa ka dhonë. Edhe tash, se zonin e punës në ma shumë e kemi verës, këto jashtë verës, jënë plus minus një avë pënën, dy avë pënën, një avë pënën, dy ditë pënën, 4 ditë rrenë, 3 ditë shkën të dojtë. Ama mirë, që është jetë interesant. Po, e... Se nuk e din të ardhën që ka pohën, të rritë të mund aktiv. Kështu që me pas një emision, që mu morë me diçka, me bo diçka. Për i dore, që thëjmë. Për i dore, në i sen. Komplimin dhe për këputë, të kishën të mira. A i ki dothë, a me qërop? Jo, i këmë e qërop. A i qërop shkuta? Ja, i këmë e qërop, po. Shka e më të... Rezia, rezia, dafe, rezia, rezia. Që katonari, që këshore, që shka motë? Këshore, që dhe më thonë, po, po, septore, katonari, motë si meste. Jo, lo, që kemë, zbohë kështë emisioni. Këshore, dhe këtë pijamët. Që të bëhët emisioni, li... Eshk, val, shkat manë gjik jam. Nga, a di... Val. Nga. O, val, bre, shkat manë gjik jam. A nëzet, a qysh. Ja, kjo është vishë mes më të djersit koma mrena. Kur që ma shumë? To kjoftov, qysh më të djersit koma? Shpa kome kiti? Ti këto i vesh dikur mas një 10 vjetve. Kur, këto që vishë? Ja, po mas një 10 vjetve. Mas 10 vjetve, vishit lesh, ta une. Kështë ti, me tu e i. A më mi më të rjallat, shput! Të mira, e? E qështë i thukë të në qështë të dotha? E shka i thukë të shpija Shqipëri e thmive? O qëropa, a mi ato? Meste! Shqipëri!
Thash mos. Ja. Ha? Ha? Ves pi diçka se. Ti, diçka. Ta ung dreshi mestën. Shipe. Un kam thue vëlla, se dhona s'kam ditë. Than s'bën. Vëlla, jam mas i madh mo. Seriozisht. Po familjen mo ai. Le los ga mafi, mafi si deko. A vëdin. Po çfarë i pota, po që erdha në emision e ka mërdhina. Unë si dalë që aty mothi ato tjerat. Se më rostë të dishka, po. A i kja lina? Që bravo, që jam është artist, vizë për skeni mothë, të dua. Shqipe. Më thatë thash. E ke po një balatë. Po. Thash që ke po, thash. Po. Më pale që na bojmë ka pak kështu humor, po jemi... Se na arrojmë ka njerë që jemi në emision kretë. Jemi rritë bashkë dhe kemi pa, na e thejmë popullorëse pa të klifë. Adi pa, pa na i dëmë. Balota fundit? Balota fundit, po mendoj që tash është lansu, që pëthojmë, është editu are, e kam dash titulohet, teksti dhe kompozimi është nga Krishnik Avdiu, orkestrimi... Të shëndesim Nikin? Orkestrimi në ka bo Artani, bashk me Nikin. Artan Mezini, Mezini Arti, Rec. Po, rec. Unë jam jo pak për shumë për një me e knaqën me punën e tyne. Balota është një balota artistike, unë nuk është, se është bot e lëshe të na, me bot diçka shumë komerciale, thënë një bënë krejt komercial. Po. Me bot diçka artistike, thënë njëve, se sish. E këmë bënë një klip që e ka realizu Blerdi Malushi, Maksimusi, unë jam për një maj knoqën se ka bo, e kanë zirë shumë mirë, e kanë zirë diçka ndryshe për klipe o tjera, edhe tash atë klip me po të knoqë të cyni, përshka jo që jam ona, bëden, po është puna e pamja, puna natyres, puna që shaj e ka punu, edhe tash shqiptarë të ndashtën që i dushëm, e këshirë pak të tja, s'pas ka femna këtë shëm, s'ka kërë që. S'ka me këshirë, do. Shqipëri, pse me ndojnë ndryshë për teje, për shumë, në ty të shkoj ma shumë këngë për të rritë mike, se ja jep shpirtën e në përmëni artistik, se i artist edhe e ban ndryshë këngën ti. Unë me ndojnë që ti dush me, je me bon shpesh balada, se i mas pari e djali ri. I artistim. Si jam i rion, e kam bagi do vjetë. Ha? Sa i bonë më në me? Unë përsi jam i mojë për më... Sa i bonë në Shqipëri? Vela këla balada. Jam më sinalë. Jam më sinalë dhe paske shku. E kam dëgju kongën për një me, unë i përgëzoj ata djemë që kanë punu kongën artin dhe nikun, për komponim dhe tekst. Orkestrim dhe tekst. Orkestrim dhe mandej miksim, se në fund për dashke miksimi. Post-produksion. Po, si edhe juve që keni këndu, shka me thomë për Shqipëri. Jo, mirë është. Jo, mirë, unë, me të vërtet jo mi knoqën, e di që kjo kongë ka mu pëlqy dhe se është kongë që javlenë me ndëgjë. E lëmë për një moment balodën, që ka presim për verën 2017, se je shumë aktiv në për ahengjët familjare. Për verës 2000... Që ka presim? Për shemëll, në verën 2017... Të më dojnë, presim në kongë Hynëm. Ka funi i mojtë fillim i prillit. Prejsim në shkapaj. Duhet pa tjetër me bu, po. Ne duhet, o vetë? Vetë. Single. Vetë se, jo që nuk du me bu dhejt e sam, por nuk du tjetëri me thonë, se po mërë parasysh, kure bënë kongën, nëse vesh konga ka me ecë, një unë i ka me thonë për tjetërin, ecë se unë e bënë, o vetë. Ose i tjetëri ka me thonë ecë se bënë në shpinë temët, po zdu me bu, me fuër ta të minja. Nëse fajtohës, në ke këndu live, por e bashkë me Alberin, tash kështim propozoju në faktikisht, në këndu kongën e fundit, baladën. Baladën, po. Pak këtu dhe pak morë nga spoti që e kene i lëshu tash tregë, që një katë e pazit një javë, nëse jam i sakt. 10 ditë maksimumit. 3. 3 dita. Po. A, po, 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 mire këti. Ha, mire ka më? Po, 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 së e ki mire. Të dashur publik, që jeni këtu dhe ju në ekranët tuaja, ta shohëm i baladën e fundit që vetëm sa ka shumë tregë, kolegu e imi dashur, aktore ju një mregullushëm, këntare ju një mregullushëm, që unë e dua shumë Shqipëri Kelmendi. Shumë dherë dalot, u shava, me fjallë që goja s'mi thot, ti e di,
i pafajshëm jam o Zot. Ti e di, i pafajshëm jam o Zot. Të pa vërteta ja, fjalët që u tham. Të pa vërteta ja, fjalët që në ndam. Shpifje dhe asgjë tjetër s'jam. Shpifje dhe asgjë tjetër s'jam. E kom dash, te për e kom dash. E kom dash, ma shumë se vetën e kom dash. Për fjale që u than, nuk jemi që bëja të radhi, unë e di, i pa fajshëm jam e di. Unë e di, i pa fajshëm jam e di. Të pa vërteta ja, jalët që u tham. Të pa vërteta ja, jalët që në ndam. Dhe asgjë tjetër s'jam. Shpifje dhe asgjë tjetër s'jam. E kom dash, te për e kom dash. E kom dash, ma shumë se vetën e kom dash. Për fjale që u than, nuk jemi. Shqipëri po jesë mbra pasi do nuse, këtë vinë një atë dy javë të para që shkojnë në masa, po të këtë jetë si në kështu. Do të rokitje për Shqipëri Kelmendin. Falendeshëm. Shqipëri, falendeje që sonë dhe ke qenë pjesë e këtë emisioni. Shkohë mbarë konë nga fundit. Falendeje juve. Falendeje juve, bla. Ju shkohë mbarë gjithë dhe të ardhëmën. Ju shkohë mbarë gjithë dhe gjithë të ardhëmën. Bendeja. Jemi këtë jam pak të kishtë. Në mesin Aitës dhe se i bend. Për duke në Aitës vazhdimisht, tani për kujtese studio Linda, salonin për kujtës Linda, ne të pëhone, nëse nuk ka boj, për të bënë bukur, do marrë një ditë të fejtë mi po. Këne kalu mirë sonte? Shumë. A jemi i sigurt? Shumë sigurt. Mirë, atëherë, për fund të emisioni që sonte nga ka zgjatë pak si shumë, po sanat e mira ka njerë dhe zgjasin, se thuj nuk zgjasin, a mos zgjasin ka njerë. Nuk rrët. Oshtë të vërtet. Aida, apo e përmbyllë ti emisionin. Po asë e ta përmbyllë emisionin, edhe një e falendroj, milë një më rësort, qendrën me të malën Kosovë, në është edhe në balkonin tonë për endimorë, për lojrat e femive. Aida, një ditë me shku, mu lodhë, kete kej stop jëmë, kej përshku me këtsy një ditë në të farë lastikën. A Shqipëria, vjena dhe ti? Milë një më? Me këtsy, pa. Për me? A ti jemë në ato më që në të malin, në të bëgan. A jemi gati? Jemë? Të dashur shikues, unë përmbylli për këtë javë, falenderoj shumë që na ndoqët publik në sallë. Keni qenë të mrekullueshëm me du, një dua do të fortë për ju, bravo. Haj, bravo. Falenderoj stafin realizues të emisionit në Kosovë Show, stafin realizues nga televizioni First Channel, atje kemi në regji Gentën dhe Andikon Akotorin, këtu në organizime kemi emin, unë shpëtimi, ju thëmë natën e mirë dhe
pyele në shëqërinë Aida Doçit, këngëtarës tonë rezidente. Faleminderit. Hiç kuruçuş, hiç kuruçuş.